nga librat. Shkrimtari Shpento Bollaj është afirmuar për një fushë të gjerë lëvërimesh letrare. Kohë të fundit e ka botuar krahas librave të shumë në prozë dhe poezi, edhe një vëllim të ri me kritika letrare të titulluar Purgatori i librave. Në optikën e këtyre kritikave, ai ka përfshirë krijimtarinë e Kadares dhe të shumë personaliteteve të tjera të afirmuara në letërsinë tonë kombëtare. Lidhur me këtë botim, ai thotë: "Ky është libri i 18 ai 19 me kritika letrare." Dhe këtu unë kam marrë në analizë që nga vepra e Ismail Kadares, tek Dritora Golli, tek botus i famshëm i paraqirimit Kristo Luarasit me kalendarin kombiar, tek Mihal Cikua, janë me radhë librat që pasojnë nga katër autor Kavajas, të cilët kanë shkruar për zhvillime demokratike në qytetin e Kavajës, ku spikat libri Josif Dojës për heroin e demokracisë Josif Budën, dëshmori pari demokracisë. Janë libra që janë shkruar nga një shoku im Skëndër Begas, ish komandanti korpusit të jugut në Vuz Dervisha, i cili po bën një vit që është ndarë nga jeta, dhe ka një libër mjaftë të mirë kushtuar artit të të shkruarit dhe artit të të luftuarit. Libri përfshin shkrim studimore kritike për rreth 25 autorë të ndryshëm. Këtu janë rreth 25 autorë me të cilët unë jam marrë, njëkohësisht janë përkthimet mjaft të mira të Nikola Sudarit. Shpento Bollaj është një autor drusak që ka një prodhimtari të madhe letrare dhe tashmë ka në proces botimi të tjerë tituj libra shtrinj.